Vion shtyrja e seancave gjyqësore në ngarkim të të shumë kërkuarit turk Faruk Ozer, bosi i kriptomonedhave i akuzuar për mashtrim në vendin e tij e kundërshton ekstradimin. Mendohet se ky është shkaku që në çdo seancë avokatët gjejnë arsye për të kërkuar shtyrjen e procesit. Këtë herë mbrojtja ka kërkuar përjashtimin e gjyqtarit të çështjes. Avokati ka bërë dy kërkesa që nuk janë pranuar nga gjykata dhe kjo ka qenë arsyeja që avokati ka kërkuar përjashtimin e gjyqtarit. Nëse kërkesa për përjashtim do të bëhet me shkrim brenda datës 14 nëntor, atëherë do të vendosë gjykata për përjashtimin ose jo të Eliz Dine si gjyqtari i çështjes. Autoritetet turke të drejtësisë kanë transmetuar përmes Ministrisë së Drejtësisë materialet e plota që kanë të bëjnë me kërkesën për ekstradimin e tij. Ai dyshohet se u fshe për gati një vit në Shqipëri deri kur u aratis në një resort në Bregdetin e Jugut pak kohë më parë. Ozer u arrestua nga njësia speciale FAS për kapjen e personave në kërkim ndërkombëtar. Gjykata e Elbasanit vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Faruk Fati Ozer, i cili u arrestua më 30 gusht, pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar për mashtrim që prej një viti nga Turqia.